Lumi Vjosa, i cili buron në Greqi, kalon në Shqipërinë e Jugut dhe përfundon në detin Adriatik, është stre e 1175 specieve, duke përfshirë ngjala evropiane dhe specie tjera bimore që ndodhen në rrezik zhdukjeje. Vjosa rrjedh pa ndërprerje për 270 kilometra, gjë që e bën atë një lum me një rrjet të veçantë. Ekspert lokal dhe aktivist mjedisor prej vitesh bëjnë thirrje që të mbrohet rajoni i lumit, duke thënë se ndërtimi i digave do të shkaktonte përmbytje në zona të mëdha dhe do të dëmtonte ekosistemin. Besiana Guri nga organizata Eco Albania thotë se protestat kanë qenë të suksesshme, por beteja nuk mund të quhet ende e fituar, pasi qeveria refuzon të shpallë lumin dhe degët e tij par kombëtar, gjë që do të ndalonte çdo plan të ardhshëm për punime në të. Ne kemi më shumë se 6 vjet që po bëjmë fushatën për mbrojtjen e lumit Vjosa. Deri tani kemi bërë shumë dhe mendojmë që kemi arritur disa, kemi fituar disa beteja të vogla, por lufta ende vazhdon. Për sa kohë projektet e hidrocentraleve nuk janë anulluar dhe baseni Vjosa dhe lugina e Vjosës nuk është ende një park kombëtar, pra nuk gëzon një status të lartë ruajtje, ende nuk mund të themi që Vjosa është e sigurt. Nga ana tjetër, qeveria e sheh lumin Vjosa si një mundësi të mirë për prodhim të energjisë. Në Shqipëri, 95% e prodhimit të energjisë elektrike varet nga hidrocentralet. Megjithatë, banorët shprehen të vendosur se do të kundërshtojnë çdo përpjekje për realizimin e këtij projekti. Kjo tokë ka mbajtur brezat të tërë. Prej vitesh e shekuish, të parë tanë me këtë tokë janë mbajtur dhe ne nuk do të japim qoftë edhe forcërisht. Ne jetojmë këtu duke shqyrtuar të gjitha mundësitë që na jep, për fshatrat duke qenë vektoria, bujqësia, zhvillimi i ndim të madhe në radhë dhe zhvillimi i turizmit këto vitet e fundit, ku neve zhvillojmë shumë sporte të ndryshme në rrugin e Vjosme, si unë kam filluar me alpinizmin, duke bërë eksplorime të ndryshme. Edhe një vizitor që vjen në këtë zonë për peshkim mendon se ndërtimi hidrocentralit shkakton humbje si për banorët e fshatit, ashtu edhe për turistët. Bëhet hidrocentralit do jetë shumë shkatrim për ne. Si për ne, si për këta fshatarët këti, se mirë ne hajtë dërim qytetet. Vim një fundjavë të që kalojë fundjavën për qia. Po këta, ku do mbytë? Qindra persona kanë nënshkruar një peticion ku i bëhet thirrje qeverisë për të mbrojtur lumin Vjosa. Fushata ka tërhequr edhe interesin ndërkombëtar. Aktori Leonardo DiCaprio në një postim në Instagram në mars kërkoi mbrojtjen e lumit. Thirrja e tij mori mbi 300.000 pëlqime. Më 30 maj pritet që një grup hulumtuesish ndërkombëtar të arrijë në luginën e Vjosës për të kryer studime mbi florën dhe faunën e lumit.